Në vizja socialiste për integrim ka kontestuar rezultatin e zjedhë të 25 përilit edhe në durës pas gjyru kastrës dhe beratit. Ky subjekt zjedhër ka për ankes pra në Komisioni Qëndror të zjedhive për rinumërim votash me pretendimin se janë konstatuar disa shkelje. Si pas ankimimit të lovizje socialiste për integrim, janë konstatuar flet pavula që do të thotë se janë futur flet votimi nga jashtë, tentativa votimi të dyfisht nga njëti zjedhës dhe munges filmimi me kamera në një qëndër votimi. Të socialiste për integrim pretendon se janë hiqur padrecisht 136 vota me cila do të mund të fitonte një mandat në qarkun e dursit. Nga informacioni vënd në dispozicion në rezulton se në disaj qëndra votimi janë gjithur në kutin e fletve të votimit flet pavula, fakti cili përbër se bje në kundështime për rëshikimet e kodit zjedëor dhe akteve normative të miratuar nga komisionin regulator përbën indicje dhe prov të qartë dhe në bënd të besojmë se janë futur flet votimi nga jashtë qëndrave të votimit, të cilat kanë qarkulluar dhe janë plotësuar nga subjekti politik si garanci që votuesit e intimiduar, ndikuar apo bler të mos mashtronin. Në çdo ZAZ janë konstatuar tentativa për votim të dyfisht. Është konstatuar mungesa e filmimit me kamerë në qendrën e votimit 1257. Ky fakt bie në kundërshtim të plotë me ligjin, në vizatë në kërkesën e Lëvizjes Socialiste për Integrim.